بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أشتا زانن سويمن جيت شوكو بسايش سخوكو بلا كنا مريد زاندي سنو ستريت شاو طور سيل وطرقان ساي يتسلي نوك وسدشيرا ذاتي نوك باسوين سنيتنا بيغاميرت صلى الله عليه وسلم أتر أي نوكو إيمان. Autori thot ma'an Abdullah ibn Amr radiallahu anhu ma kal Abdullah ibn Amr, Allah qoftë i knashur me të dyt, ka thënë se kal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i dërguar i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ja'tu bihi. Askush prej jush nuk ka besuar derisa dëshirat e tij shkojnë pas asaj me cilën ka marrë unë. Othot rawahu al-Baghawiyu fi sharh al-Sunnah wa sahahahu al-Nawawi. Kët hadith e transmeton Baghawiyu në librin e tij Sharh al-Sunnah, edhe Nawawi thot se hadithi është sahih. Hadithi është autentik. Edhe pse vërtet është se rreth këtij hadithi dietarët kanë mos pajtime. A është sahih apo jo? Mirë, po inshallah hadithi është hasan. Hadithi është i mirë, pra është autentik. Qysh ka thonë edhe Imam Nawawi, Allah mëshiroft. Dhe një për arsye pse dietarët këtë hadith e bojnë hasan është duke u bazu në kuptimin e fjalës të Allahut subhanahu wa taala në surën Nisa në ajetin 65, ku Allah thot: fela wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Pra Allah betohet, thot pasha, jo pasha Zotin tën, ata nuk kanë besuar derisa ty të marrin si gjykatës mes për mosbajtimet që janë mes tyre. Thumë me la jegjidu fi enfusihim harajën mimma kallajta ju e sellimu të slim. Pasaj thot, më nëzgjejnë kurfar vështërsie, kurfar në kushtie në gjokësat e tyre, për gjykimin tonë. Mos të kenë kurfar vështërsie me pranuat gjykim në zemrët e tyre. O ju sellimu të slim edhe t'i dorëzonë plotësisht ati gjykimi. Andaj kjo është një prej metodave ose rrugëve që i përdorin dietar të hadisit, edhe dietar në përgjithësi. Që ka rase që një hadis e vlerësojnë si hasan, si të mirë, për shkak se ka ardhur një ajet i cili flet në kuptim të atij hadisi. Shumë për dietarët më hershëm kanë vepruar kështu. Për ty në është për shembull Ibn Xheriri, at-Taberi, imami i komentuesve të Kuranit, po ashtu edhe disa prej dietarëve të hadisit. To pejgamberi sallallahu alajhi wasallam la yu'minu. Asush prej jush nuk ka besuar. Që e ka kuptimi kjo nuk ka besuar. Kemi folë rësaj dhe maharët që kjo këtë tokë fjallësh vjen shpesh në tekste, si do mësë në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe qëllimi është këtu të mohohet plotësueshmëria e imanit, pra nuk ka besuar me iman të plot, nga se imani është nivele. Në të dikush nival, imani arrit nivelin më të lartë, për plotësinë e tina, për kryerën e ti. Mirë, po imani ka edhe nivelin më të ulët. Nivelin më i ulët e imanit, që na folë edhe në fillim të shpjegimit të hadithi, është që njëriu të ketë atë pjesë të imanit për mesëllës e saktësën islamin e tina. Pra islami ti si muslimon i pranohet. Andaj, çdo njeri për cilën vlen thuhet se është musliman, apo vlen thuhet se ai ka islam, pa tjetër kjo njeri do të ketë me vete edhe një pjesë të imanit për mesilet e sakson këtë islam. Cëllë është kjo pjesë e imanit? Pra janë e që ka orë në hadithën e Gjibrilit, me besu Allahun, me lekët Allahut, librat e ti, ditën e fundit edhe kaderën, pra i mirë dhe i keqë është prej Allahut. Kurse plotësia e imanit, kurse jemi imani plot, pra për qëllim është skajshmëria ti, pjesa më kulmore e imanit. Pra kjo është imani absolut. Andaj askush nuk ka besuar më këtë iman të plot, për drejsa dëshirat e ti të pasojnë atë me cilën ka ardhë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra atë shpallje, atë rrugë me cilën ka ardhë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Përdoj qdo kushë dëshirat e ti, në gjërat që i donaj, në gjitha qështjet e jetës,
apo në çështjet e tij në përgjithësi. Nëse në këto gjëra, do në dëshirat e tij, edhe ato që gjërat që i dëna e pasojnë rrugën me cilën ka rësat, me cilën ka rësat pejgamberi, sa sa më tërë ta di që imani i tij është plotësuar. Qësh ka thonë pejgamberi sa sa më një hadith tjetër që transmetojnë Buhari dhe Muslimi, kam ulë men ar-rijal kathir. Shumë prej burrave e kanë arrit plotësinë. Kjo plotësi në këtë hadith është nga këndvështrimi apo aspekti i adhurimit. Do shumë prej burrave kanë arrit me ose kanë arrit plotësinë e adhurimit. Me adhuru Allah subhanahu wa taala në mënyrë të plotë. Mirë, po nga një herë ndodhë që njeriu me mangësu që të plotësi. Kjo për shkak se e bëni me katë. Po kur ti e bëni me katë, atëherë mangëson që të plotësi. Po kuptohet, kur njeriu pendohet, edhe kthehet te Allah subhanahu wa taala, prap plotësohet imani i tij. Mirë, po nëse njeriu është kundërshtar i vazhdueshëm, edhe do thotë nefsi i tij e mund ato në poshtë, edhe ai shkon gjithmonë mas epshit i tij, mas nefsit i tij, mas tekave të tina, do thotë mas pasioneve të tina kështu më radh, edhe ndjek, do thotë shkon pas tekave dëshirave të tina, edhe nuk tregohet i bindur ndaj Allah subhanahu taala. Atëherë ose je përparësi një rrugë tjetër, para rrugës pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. E zgjedh atë rrugë para rrugës pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Atëherë personi i tillë e ka zgjedh mëkatin para bindjes ndaj Allah subhanahu taala. Ose e ka zgjedh me qenë neglizhent në obligimet që duhet mi kry karshi Allah subhanahu taala. Prandaj në varësi të kësaj mangësie, ose imani i tij do të mangësohet në varësi se sa kalon kë mangu prej obligimeve. Pra na dina që parim të ehlusonit është se imani shtohet edhe paksohet. Po, me këtë parim ehlusonit e këndështojnë svari haurisht. Edhe tjertë për grupacionëve të humbura në islam cilët i vajnë të këfir njërës ose i shpallin se jo musliman për shkak të mëkate. Për shkak të mëkate. Pra, mirë po këtu duhet ditur një gjë. Kur ehlusonit e thonë që la nuk e firu bidhem, la nuk i bojmë të këfir njës, për shak të një mëkati. Nuk i lovarejsum si jo besimtor, për shak të mëkati. Qëllimi është që nuk i bëjmë të këfir njës për shak të gjunohave që i veprojnë ato. Mirë po, sa i përket shtyllave të islamit. Po, katër shtyllave të islamit që vinë mas shahadetet. Sa i përket këture katër shtyllave, namazet, zakatit, agjerimet edhe haqet. Do thot, a bëhet të këfir njeriu nëse i braktis këto apo jo? Këtu ka khilaf, që shkemi përmanë më maherët, ka mos pajtimi mes djetarët e ehlesunit. Pra ndaj, kur thojnë djetarët e ehlesunit, na nuk i bëjmë të këfir njës për shkakt mëkateve, pra s'pari do të kuptuar është, për dhere i sa a i nuk e bën halalat mëkat, po për dhere i sa nuk e shet të litëshëm, që i lejohet me vëpruat mëkat. Nëse e shet që është e lejume për të vëpruat mëkat, a i bëhet qafir. Po në kalon në mëzbesim. Mirë fësaj për ketë këtyre shtyllave të islamit, atër që është thonë këto ka khilaf me zdjetarë. Disa prej tyre, thojnë nëse njeri u i braktis gjitha shtyllat e islamit, a i bënd kufr, del pe i fejs. Ka pas, do thonë për djetarë e sëlevit që e ka pas këtë mëni. Disa prej tyre ka thonë nëse i lenë disa prej këtyre shtyllave, për shamull, do kufizon vetëm të namazet dhe zakatit. Disa thonë jo, nëse i lenë vetëm njërën për i tyne, po që është namazin, e disa nuk e bojnë heshtë të këfir njërion që i braktis këto shtyllat islamit, kuptohet patë shahadit, këto të katër tjera që në besë. Prandaj, këto e në disa meselës që në me fojtë vratë të imanit, që është më rëndësi, mi kushtu vë mendje se të thonë shumë për njëzë kanë deviju në qështi, se i përket imanit edhe të këfir, po kur njërio, logaritë që është një mëzbesimtarë. Po kur themi ne se e lësune që veprat hin në iman, ose janë prej imanit. Po kuptimi është që imani i njeriut nuk qëndron nëse nuk ka veprat mira, nëse nuk bën veprat mira. Nuk ekziston e iman, nuk qëndron. To për qëllim është që rësojnë disa pjedetarve loje i veprës, si vepr. Nuk kënë për qëllim detajet e veprës, ose holsirat e veprave. Dhe se ka mundësi që në besimtarë, mi praktis shumë prej veprat mira, mos mi vepru ato, po për obligimeve, që i ka obligime, mirë po me gjithat mbetet si besimtar.
Me që thanë mbetën si besimtar. Pasaj këtu djetarët e shtjelojnë këtë qështje. Thojnë, a quhet kjo si mu'min, si besimtar apo jo? A i mbetet në besim, në iman, mirë pa quhet si besimtar apo jo? Disa djetarë ka thonë, jo, a i nuk quhet besimtar, nga se nuk ka a i pjeve prave të mira, ose jo, në kondër thonë, nëse a i braktisë gjitha veprat e mira, nuk mund quhet besimtar. Nga se e kalon ai çdo vepër të mirë. Për shembull, nëse një njeri thot, e thot shahadetën. Thot unë e kuptoj çka është, domethënia e shahadetit, po e besoj ato me zemër, e thot me gjuhë, mirë po thot s'kam vepru kur vepra të mira deri sot vdes. Edhe me këtë unë prap llogarit në besimtar se kam thon shahadet. Dietar thonë jo, personi i tillë nuk ka mundësi që të jetë besimtar. Mu'min. Qase ti çu ka dallim mes fjalës islam edhe iman, ose mu'min edhe muslim. O më besimtar edhe musliman. Nga se këta djetarë thonë, praktisja gjitha veprave të mira, e zhvlerëson bazën e imanit. Qatë bazë të imanit, qaj po besën me zemër e zhvlerëson. Ose e rëzën qatë bazë të imanit. Po nësa i len, kejtë veprat e mira. Edhe pse disa djetarë ka thonë, kjo është thjesht një çështje në mendjen e njerëzit, po në realitet nuk ekziston. Po s'ka mësi me gjithë një njëri që thotë të një besimtar dhe kur mëse bavje për të mira, ose mëse me kryo asë një obligim, deri sot vdes. Mirë po, nëse supozohet që ka kësi personi, atër të ehlu suneti, personi këtil nuk është besimtar. Imani tina nuk është i sakt, nuk është i pranuar. Pa tjetër njëri kërë thotë e shahadetin, do të me pas edhe diçka prej vej prave të mira, me atë shahadet. Do të mi kry disa obligime, ose mi largu disa ndalese. Po, na e kemi thonë e marët, edhe kemi shpjegu pra edhe hadisën e Gjibrilit, që është i njërë si hadisë i Gjibrilit, që imani është një prej niveleve të fesë. Po, tri nivele të fesë. Imani, islami edhe ihsani. Imani është një prej niveleve. Gjithashtu edhe islami është një prej niveleve të fesë. Në hadisën e Gjibrilit, në hadithën e Gjibrilit, e kemi dim gjithë që islami është komentu, ose e ka spjegu vetë Gjibrilit, a.s. Pro përmes, ose pejgamberes, ose me pidjen që e ka drejtu Gjibrilit, që islami janë veprat e jashme që i vërkën jeni. Pro për me qenë musliman, pa dhe do të pas veprat jashme. Islami është veprat e jashme, që i bën njeri ju me gjymëtyrët e tina. Pandaj ka ardhur një hadith tjetër që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë el imanu fil qalb wal islamu alania. Imani është në zemër, kurse islami është ajo që shfaq njeriu publikisht me veprat e tij të mira. Pra, edhe te hadithi i Xhibrilit e kemi pa që imani është ose i referohet besimeve të zemrës, që është e thamë edhe më lartë, që është e që kanë bëjnë me iman, me besim në zemrë, po veprave të zemrës. Kurse islami është ajo që shihet, që është e dukshme pe i veprave të jashtme, që i njëri ju vepron me gjymëtyrë të ti. Prandaj, që është thamë dhe marët, duhet ditur që nuk ka mundësi që njëri ju të ketë islam të sakt. Pra, islam i sakt është tash për kuptojnë a veprat të jashtme. Pra, që të veprat të jashtme të pranohen të Allah subhanahu, të ketë islam të sakt. Por, deri sa nuk ka diçka prej imanit që ja saktëson, që atë islam. Ajo është, pra, ato që i përmanu më lartë për shtyllave të imanit. Po edhe kundër të është, ose anasjela, së nuk ka mundësi që njëri ju të ketë imanin e sakt, pra që imani ti të pranohet të Allah, besimi ti të pranohet të Allah, spenale, por dhe i sa nuk ka diçka prej islamit që ja sakson që atë iman. Pra që imani besimi ti të jetë i pranohet të Allah. Po këto për kuptojnë që islami, pra janë veprat e jashme. Pa tjetër duhet të ketë diçka prej veprat e jashme që ja sakson që atë iman. Pra daj nuk ka mundësi që të paraftyrohet ose të imagjinohet një musliman i cili nuk është besimtar, i cili nuk është mu'min. Po të paramendohet që dikush në bëjë vepra të jashme, po të jetë musliman, kurse mos të ketë iman. Kjo është e pa paramendueshme. Edhe kundërta, nuk ka mundësi që dikush të jetë besimtar, mu'min, e mos të jetë musliman, po mos bëjë vepra të jashme. Mirë po ne e kemi këtu një shprehje tjetër që e hasim të helesonetit, që dikuj mundet mi paracit problem. E që thonë se nuk është dhe besimtar, është dhe mu'min muslim. Nuk është dhe besimtar dhe muslim.
što thonë. Ose thonë nuk është çdo muslim edhe mu'min, një kosisht. Nuk është çdo besimtar edhe muslim. Çka është qëllimi me këtë fjalë? Don qëllimi me këtë fjalë të helusonite nuk është që muslimani mos më pas kurrë prej imanit, në origjinë ose në bazë s'ka kurrë prej imanit. Kjo nuk kuptohet kështu kjo fjalë e helusonit. Mirë po, e helusonite, pra që thamë, e sharojnë se pa tjetër që njeri ju të ketë iman, po të ketë originën e imanit, bazën e imanit, do të ketë diçka për islami që sakson atë iman tine. Pa tjetër. Edhe e kondër ta. Qërështë thamë, që të ketë njeri ju originën e islamit, bazën e ti, vërtet, originën e imanit, të bazën e imanit, pa tjetër do të ketë diçka për islamit. Pa tjetër do të ketë diçka për islamit. Prandaj, dietarët e përdorin një shpreh e thonë mutlaq el islam. Pra mutlaq el islam është për qëllim veprat. Që njeriu të ketë iman, patjetër duhet të ketë vepra të mira. Patjetër duhet të ketë vepra obligime të cilat i kryen gjatë jetës tina. Përndryshe ai iman nuk i pranohet te Allahu subhanahu wa taala. Prandaj kështu ne e kuptojna ose i harmonizojna atë këto definicione që kanë ardhur te helsunetit sa i përket imanit edhe islamit. Ose kur kanë thonë që nuk ka çdo mu'min muslim, çdo besimtar musliman ose nuk ka çdo muslim edhe mu'min. Prandaj këto që i thonë dietarët e helsunetit sa i përket imanit, kur ata e definojnë imanin, e bojnë formë trimës. E thonë janë pesë nuna, pesë nëja. Së pare e thonë është, nunu i parë është që imani është kaullu lisan, që përfundon më në, thënje gjuhës. Kjo është e parë. Tanë e thonë e tiqadun bil gjena, me besu me zemrë, nuni i dytë. Tanë e thonë amelun bil arkan, me vepru me arkan do thonë me gjymtyrë. Dikush mund të më super mësh këto si definicion edhe arabisht. Thot Jezidu bi ta'ati Rahman. Shtohet me adhurim ndaj Rahmanit, ndaj gjithëmshësh. Wa yankusu bi ta'ati shaytan. Edhe paksohet me bindje ndaj shejtanit. Do të pesë nunat, edhe kjo është definicioni që e lisonet e dhojnë për imanin. Pra, e lisonetin na tregojnë se imani dallon. Sa më shumë që njeriu shton për veprat e mira, për adhurimin ndaj Allahut subhanahu teala, aq më shumë shtohet imani i tij. Sa më shumë që njeriu ose sa herë që njeriu bën mëkat, atë edhe paksohet edhe mangësohet imani i tij. Do në varësi sa është ai mëkat, i madh apo i vogël, për aq edhe mangësohet imani i tij. Edhe në varësi sa ai shton për veprat e mira, për adhurimin ndaj Allahut e pasimin ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, atëherë për aq shtohet edhe imani i tij. Kur themi këto adhurime, atëherë këtu hin gjitha adhurimet, pavarësisht ajo adhurime të zemrës apo adhurime të jashtë. Po ne dimë që edhe zemra ka adhurime. Po çësht është besimi ose çështjet e akidës ndryshme, edhe veprat e zemrës. Po edhe zemra e njeriu ka vepra. Sikurse gjymtyr. Po gjithashtu këtu hin pa edhe adhurimet që i bëjmë ne me gjymtyrën tonë, me veprat e mira që. Po imani me gjitha këto shtohet. Pavarësisht a ka të bëjë me vepra të zemrës apo vepra qeshme. Po njëkohësisht, do thotë njeriu mundet me bëjë me katë edhe me zemrën e tij, edhe me gjymtyrët e tij. Do thonë, ka zemrën, do thonë, ka të shumëta. Hasedi, urrejtja, e kështu më rratë. Do thonë, nëse ti ki bën me katë me zemrën tonë, të paksohet i morë. Po gjithashtu edhe me gjymtyrët e tua. Andaj do të mi kushturën si kësa. Se ne shpesh, kur flasim për gjuna ose për mëkate, gjithmonë i paraftirojmë vetëm ato të jashtme. Mirpo nganjëherë njeriu bën mëkat me zemër më shumë se sa me gjymtyrë të jashtme. Pa do të mi kushtohen si të mëdha zemrës, edhe përmisimit son. Gjithashtu këtë janë çështje të tjera më rëndësi, që njerëzit edhe në bazën e imanit, në origjinë atje. Jo vetëm në plotësimin e imanit ose mangësimin e tij. Edhe në bazën e imanit dallojnë. Nuk janë të njëjtë. Prandaj imani e Abu Bekrit nuk është sikur se imani i tjerëve pe sahabëve. Për këtë arsye disa dietarë kanë thonë, kjo transmetohet prej dietarit njëri Bekër ibn Abdullah al-Muzani, Allahu shoft, që ka thonë se Abu Bekri nuk ja ka të kalu sahabëve edhe pjesës tjetër të umetit me shumë vepra, me shumë namaz ose agjërim nafile kështu më radh. Mirë po me diçka që është vendosë, është thellu ose është rënjos në zemrën e tina. Po imani, baza imanit, e ka pas, edhe në bazën e imanit e ka pas
ka dalu dhe më ka vës imanin shumë më të madh se sa pjesa e tjetër e sahabeve. Po nuk ka dalu me shumë vepra të mira, mirë po me diçka që atë besim që është vendosur në zemrën e tij. Edhe kjo përfitohet edhe për disa hadithe dhe therove, që Abu Bekri, radiallahu anhu, qysh në vëzhi në bazët e imanit, ka dalu për tjera. Asë kush nuk mundet më krahasumët, asë pjesë e tjetër e sahabëve. Andaj, djetarët e lisonit, thonë, nga bojnë ata, disa për djetarët që janë brenda e lisonit, e mirë, për këtë qështje kanë gabu. Kur kanë thonë që njerës në bazën e imanit, ose në origin, janë në barabartë. Mirë po dalojnë vetëm pasaj sa i përket plotësisë apo mangësisë të imanit. Bazë dhe veprave të mira që. Kjo është gabim. Po njerëz edhe në bazën e imanit dalojnë. Prandaj kur e kuptojmë kështu akidën e helusunetit, sa i përket imanit, kjo neve na run edhe na pengon që me hy, do thot në shumë rrugë të gabume ose në devime që kanë rrotë të tjerë. Për shembull që i bojnë tekfir njerëz për shkak të mëkateve. Apo i bojnë të këfir njërës me gjëra që nuk pranohen, ka në fene Allah që me ato gjëra mi po të këfir njërës. Po nuk janë gjëra që në cilat tjetë logaritën si jo besim to. Andaj, sikur muslimonit ta kuptoj mirë, akidën e ahlesunetit, ne iman, pra rrëth qështjeve të imanit, atër ka më rujt edhe gjuhën e tina, ka më rujt edhe mendjen e tina, edhe zemrën e tina që mus me hy në ekstremizm, ose mi të i kalu kufit në tekfir. Pra, ka më rujt vetën e ti që mu s'pi pasu këto grupe devijume, cilat shpejtojnë në bërjen e tjerëve tekfir, po shpejtojnë, e kanë shumë të letë, mi shpallë tjerë si jo besimtar. Po i hynë këtyre qështjeve pa dije, pa dituri. Pa e kuptu se qëfar kanë thonë djetarët në lusënit. Pa da e shumë se shumë letë për ta është që muslimant mi bat tekfir, mi logarit si jo besimtar. Ose në anën tjetër tjerë, për shembull, është në Islam, edhe iman njerëz që nuk janë besimtar ose nuk janë musliman. Po nëse ne i mësojmë këto mirë, ashtu siç na i ka thënë dietarët e sunetit, atëherë ruhemi pikë këtyre humbjeve apo pikë këtyre devijimeve. Pastaj pejgamberi sa thon këto vot, pra ne e shpjegojmë fjalën la yu'min. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tum. Askush prej jush nuk ka besu, derisa dëshirat e tij ta ndjekin dhe ta pasojnë atë me cilën kam ardhur. Po këto është ajo argumentimi që falem pak më lart. Që ky hadith na tregon që imani paksohet. Edhe që veprat llogariten prej imanit. Veprat llogariten që janë prej imanit. Edhe që veprat e mira ose adhurimet e shtojnë këtë iman tu. Çu është po thot pejgamberi? Nëse ti pason çdo gjë me cilën ka or pejgamberi, dëshirat e tu e pason çdo gjë, atëherë ka plotsu imanit. Ose e kundërta, ka u mangësu. Për tashmëria e këti hadithi me temën për cilin jemi duke folë që ka sjell autori, po që është pasimi pejgamberit sa, është se ai person që dëshirat e ti sa i përket gjykimit vendimeve edhe të gjykuarit, nëse ai këto gjykime i merë ose gjykuat të një fe tjetër ose sheria tjetër, të një lisht tjetër përveç asoj me cilin ka ardhë pejgamberit sa, atër imani ti mohohet. Ta shikojmë mohimi i imanit mund të jetë lloj-lloje. Që kemi shpjeguar në detaje, mund të jetë mohimi i bazës të imanit, po del krejt për fest, ose do thotë mohohet vetëm plotësia e këtij imanit. Pra nuk ka imanin plot, varësi të asaj se çfarë beson. Ton hadith pejgamberi sa thotë hatta yakuna hawahu, deri ne përkthim hawahu dëshirat e tij. Po kështu e thonë dietar, po hawa është ajo që njeriu dëshiron. Hawa është njeriu që e zgjedh për veten e tij në çështjet që e rrethojnë ose çështjet në gjitha çështjet e tij. Po këtu po jam thonë nëse që kjo hawa jotja e pason atë me cilën ka ardhur pejgamberi, thonë atë është plotsu imani. Po kjo na tregon se imani do thot përveç që ekziston në zemrat e njerëzve, ai është edhe i shumë llojshëm. Po te disa njerëz imani është i plot, te disa tjerë është i mangët. Mirë, po këtu kur po mohohet plotësia e imanit, këtu do të më kuptuan këtë çështje. Nuk është për qëllim që në hadithe ose në ajete, në tekste kur vjen mohimi i imanit ose mohimi plotësisë të imanit, për qëllim është më mohu imani i cili është afër plotësisë ose afër përkryerjes. Nga një herë ka mësi që kur në hadith ose në ajete mohon plotësinë e imanit, për qëllim është më mohu shumicën e imanit.
mohohet shumica e imanit tina. Prandaj kur dietar thonë që kjo vepër e mohon ose që kjo hadith, që kjo ajet, që kjo hadith tregon se kush e vepron këtë vepër e mohon plotësinë e imanit, nuk është për qëllim që i mohohet imani i cili është afër plotësisë, po vetëm pak bien në nivelin e plotësisë. Nuk do ta kuptojnë këtë hadith ose hadithet e ajete që flasin këtë. Mirë, po ka mundësi që të mohohet shumica e imanit tonë. Po mbetet baza e imanit, mirë, po shumica e imanit ka mundësi të mohohet. Për këtë arsye, kur pejgamberi sa son ka folur për zinaçarin, ose për ato që vjedh, ose për ato që konsumon alkool, për shembull, në gjitha këto ka thonë që kur vjen te zinaçari ka thonë la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Zinaçari në momentet kur është duke bërë zina nuk është besimtar. Po këtu pejgamberi sa son po mohon prej zinaçarit emrin e imanit, emërtimin e imanit. Po thonë nuk ka mundësi dikush i cili është duke bërë zina dhe njëjtën ku me qenë mu'min. Mirë, po ai është muslim. Besimtar është. Po mu'min nuk është. Po kjo është qëllimi për personin që ka ra prej e fshetina. Po në e fsheti e ka mund ato. E ka më poshtë, edhe ai ka fillu me bërë zina. Për këtë arsye, imani kthehet këti. Prapë, kur kjo arrin, me mund e fshetina. Tina. Pra, mas zinas, mas këti me kate, kthehet me pëndim të Allah, subhanahu wa taala. Imani prap i kthehet. Pra, prap thuhet që kjo është besimtar, po prap fillon me ju plotsu iman, sidomos nëse pendohet për atij mëkati, i plotsohet imani. Mirë, po nëse njeriu është në vazhdimisht këtë gjendje, por është i varur pini mëkati, për shembull, është ka varësi në konsumim të alkoolit ose dikush edhe zino, s'mundet me lënë kur zino, vazhdimisht bën zino. Atëherë shumë prej dietarëve thonë se personi i tillë i mohohet emri i imanit. Mirë po, të ajë mbetet emri islamit. E për të i co mbetet emri islamit, atër ajë ka prej imanit, që është e shpjegu më lartë, atë pjesë të imanit që ja saksan këtë islam. Po kuptimi kësojnë që është imanit i karon nivel ashtë tullt, nivel ashtë poshtë, sa që kur të krahasohet me islamin edhe imanit, nuk ka mundësi të ti thuhet iman. Kur bëhet tash krahasimi mes imanit edhe islamit, nuk ka mundësi të thuhet atina mu'min. Po i po i thuhet muslim. I thuhet besimtar, musliman, që ka në zemrën e tij një pjesë të imanit që asason çat islam, veç janë shtyllat e imanit që tham më lart. Mirë po, kështu në emërtimin e përgjithshëm, pra kur të flasim në shtjellimin e këtyre çështjeve, kur dikush na pyet ai që bën zinë është besimtar, na nuk guxojnë më mohu imanin. Në emërtim të përgjithshëm. Mirë po, që shkojnë e hëllësunejta, e është besimtar me atë iman që e ka, pak, që i ka mjetë aty, do thot që ja saksën që atë islamin, mirë po është fasik, është i shturën, ose i pa mbindur në daj Allahot për shakt më katit madhë që e ka. Edhe nësë është i vazhdushën dhe i përheshëm më katë më. Kështu, atë emërtimin e përgjithshëm, kështu thonë e hëllësunejta. Për këtë arsye, Allahu subhanahu teala në surën Hujurat, ajetin 14 thot, qalet al-a'rabu amanna, beduinët thanë, ne kemi besuar. Amenna, jemi besimtar. Mu'minun. Mirë po Allah thëtë, kull lem tu minu. Thua jëtë, ju s'kini besuar. Walakin kullu eslemna. Mirë po thua ne kemi hy në islam. Jena musliman. Walamma jedhullil imanu fi kulubi. Mirë po imani halos ka hy në zemrët të ju. Për arsye se, kjo na pregon se ka dallim mes emrit iman edhe me emrit islam. Pa ka mësi, qështë ta për janë sonë për zinaqarit, a i deri sa është duke bëzë zinor, nuk është besimtar. Qëllimi pra është që a i thuat musliman dhe ka në zemrën e tina një pjesë të imanit që a sakson këtë islam mirë, po në kështu në njërë përgjithshme nuk i thuat këti personit që është besimtar. Për këtë arsye në hadithin që dhe shtam malar, për janë sonë ka thonë, i dha zene l'abdu, khara gjemin hul imanu, fa ka në fëm ka rësihi ka dhulli. Kur njeri u bën zina, imani ti ndel prej tina, dhe qëndron bi kokën e ti, sigur se një ra. Sigur se raja që qëndron bi kokën e njeriut. Sigur se diçka që i bën hija atina. Fe i dha kharra gja min dhali ke lamel, ade i lehi iman. E kur e len këtë vepër, këtë mëkat, pra zinon, i kthehet atina iman. Pa adilën e transmiton. Ebu Dawudit, Tirmidhiu dhe tjertë. Pra,
Ai kur është duke bo këtë vepër të keqe, pra zinon, që e ka morë për janë sëmë këtë shambull në hadis. Imani ti në Allahun, imani ti në ditën e gjykimit, edhe në pjesë tjera të, ose shtylla tjera të imanit, ka arrit në nivelin shumë të ullët. Po është aq i ullët, aq i dopt, sa që personi i tillë për janë sëmë bëllët nuk i thuhet besim të. Po ka, i ka ardhë epshi, po ne ka pasu epshin e tina, edhe ja ka largu shumicën e imanit, pjesën më të madhe të imanit. Ka mbetë vetëm niveli më i ulët i imanit. Do thonë për imanit tina ka mbetë që thamë alar vetëm ajo pjesë që ja sakcën iman islamin e tina. Që thotë që e mbetët ajo mbrenda islamit e mbrenda rrethet islamit edhe të musliman. Kështu që kur hesh dora i pe ati me kati, edhe i kthehet vetes tina, e den që i ka bo me katë Allah subhanahu taala, pëndohet atë i kthehet prapë kë imanit që e ka pas më herët. Po që ajo plotësia imanit, varësirë sa e ka pas për kësoj zinon. Kjo për dalim për ati i cilë është i përhershëm dhe i vazhdushëm, që sa më lartë në këtë mëkat, për shumë dikosh është i varën për konsumimit alkohol, pa është alkoholist, ose për zinos, e kështu më radhë është i knashën me këto. Do thonë, nuk e shë problem është ambientu, komod, është ndjetë komod, kër i krymë këto mëkate, atër emri imanit, ose i besimit largohet për ti mirë, po imbetet emri islamit. Për deri sa që është thamë, fillën deri se nuk e ban halal, nuk e ban të lejume këto me kate. Nëse i ban të lejume, atër islami largohet për ti edhe në bazë atje, në origin, edhe në këtë ras logaritë e si njëri i dalën për fes. Të dhe thëtë edhe përfundojnë, të qështet që kanë bëjnë me imanim, të që thamë janë qështje shumë të nësëshme mi kuftu, të thëtë mi mësu, njërë që më rujtë prej, devime shumë të që kanë rasët shumë për i muslimanëve ose për i këtërive edhe që elshojnë gjuhën e tyre ose shpejtojnë mi bon të këfir pjesën tjetër të muslimanëve. Allahu alem, wa salli Allah në nëbina Muhammed, wa ala alihi, ashabihi, wa salli.